Të nderuar teleshikues shqiptar kudo që jeni brenda dhe jashtë trojeve shqiptare, mirëmbrëma dhe mirë se vini tek Zona Zero që transmetohet përmes valve të radio televizionit Top Channel Top News çdo të hënë ora 20:30. Sonte do të flasim për një ngjarje shumë ekskluzive. Javën e kaluar, State Departamenti Amerikan ka shpallur një listë me njerëz të cilët kanë hynë listën e zezë amerikane nga Kosova dhe nga Macedonia. Kemi lajme se së shpeti do bëhet publike edhe një listë e re. Për herë të parë në studio ka pranuar që të vi dhe të rrefej rreth gjithë kësaj historie dhe historive tjera, Xhabir Zharku, ish komandant, njërin nga komandantët e lartë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, njëherit edhe ish kryetar i komunës së Kaçanikut në dy mandate. Mirë se ke ardhur, Xhabir. Mirë se u kam gjetë. Zbashku me mua në studio kam po ashtu një njeri të rrallë që shumë rrallë shkon në për studio televizive, poste Arjan Çani, që shkon në bajagi shpesh, është Ilir Kula, ekspert i sigurisë. Mirë se ke ardhur, Ilir. Mirë se gjeta. Falënderit shumë. Besoj që historia jote që të lidhë me luftën e Uçukës dhe me Kosovën... Do e diskutojmë në herë tjetër, se është gjatë. Jo, ka qenë njëra nga motivet që keni pranu të vinin. Po, sigurisht, sigurisht. Falënderit shumë. Java që lam pas ka pos shumë ngjarje, ngjarje të vërteta, por edhe ngjarje të pa vërteta. Zakonisht, kolegët e mi gazetarë, me më zispresin që të plasojnë në opinion lajme vetëm për klikime. Po i them dy raste, ishte rasti i një fotografie të një shtetasi shqiptar që vetëm pse ishte në fotografi me kryetarin e Bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj, ky person u bë cop-cop se gjoja ishte arrestuar. Lajmi doli të ishte totalisht i pavërtet. Po atë sa është i pavërtet edhe lajmi për arrestimin e Ardit Krajës, një personalitet i njohur, një person shumë i njohur i biznesit, këtu dhe në Kosovë. Ardit Kraja ishte ndaluar në fakt nga policia e Kosovës dhe ishte marrë në pytje, por nuk ishte ndaluar dhe nuk ishte arrestuar. Kështu që kolegët e mi gazetarë në përgjitha portalet e dhanë lajmin gjoja se ai është i arrestuar dhe shumë e besojnë që tani që po flasmi Ardit Kraja ndodhet bajagi në burgun e Kosovës. Unë po thajmë edhe njëherë që ne si gazetarë kemi obligim të ndjekim lajmin, të vërtetojmë atë para se të plasojmë. Para se të kthehemi në studio për të folur për listat e zeza amerikane, dëshiroj që të shikojmë një kronik se për çfarë bëhet fjalë sonte, cila është tema për cilën do të diskutojmë. Politikan, magistrat dhe biznesmen me influencë ekonomike dhe elektorale janë vullosur si të padëshirueshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si persona që minojnë demokracinë përmes akteve korruptive apo dëmtojnë stabilitetin. Lista e zeze non gratave do të zgjerohej më 18 mars të këtij viti, kur zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller njoftoi publikisht sanksionet e vendosura ndaj ish-kryeprokurore speciale të Maqedonisë së Veriut Katica Janeva, kryetarit aktual të Karposhit në Maqedoninë e Veriut, Jakimovski, dhe ish kryetarit të Kaçanikut në Kosovë, Xhabir Zharku. Lajmet e të shpallurve non grata që vijnë nga përtej oqeanit trazojnë një pak ujrat e politikës vendase në rajon. Sanksionet janë kryesisht ekonomike, pra përkthehen në moslejim të transaksioneve financiare dhe ndalim të hyrjes në territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, akuzat e ngritura nga Washingtoni trondisin jo pak themelet e jetës politike dhe ekonomike të vendeve ballkanike. E tillë ishte shpallja non grata e ish-kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha dhe familjes së tij nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në vitin 2021, që u pasua me po të njëjtin vendim nga Britania e Madhe. Prej 19 marsit të këtij viti, Komisioni i Posaçëm i Apelit për Emigracionin i Mbretërisë së Bashkuar u njoh me argumentet e palëmbrojtjes të Sali Berishës në gjyqin kundër vendimit të qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar të vitit 2022 për të ndaluar hyrjen e tij për shkak të akuzave të korrupsionit. Kjo është përballja e parë ligjore ndaj një vendimi të sekretarit të brendshëm të Mbretërisë së Bashkuar
teksa Berisha tashmë ka shtrir betejën e tij ligjore në dy fronte, në Shqipëri për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani dhe në Britani për heshjen e sanksioneve. Nga Shqipëria, pjesë e listës së sanksioneve amerikane janë bërë ish kryeprokurori Adriatik Lalla, ish deputeti Tom Ndoshi, ish kryebashkiaku Vangjush Tako, biznesmeni Ylli Ndroshi dhe ish deputeti Aqif Rakipi. Ndërkohë, në vitin 2022, Departamenti Amerikan i Shtetit sanksionoi ish kryeministrin e Maqedonisë Veriut Nikola Gruevski, ish shefin e kundërzbulimit në Maqedoninë e Veriut Sasho Mijalkov, ish presidentin Marović, si dhe kryeprokuroren e Bosnjës dhe Hercegovinës dhe deputetin Boshnjak Asim Saralić. Vizita e ndihmës sekretarit Amerikan të Shtetit për Narkotikët dhe Ligzbatimin, Todd Robinson, në Shqipëri dhe Kosovë, la pas një mesazh të qartë se aktorët e korruptuar të vendeve ballkanike do të kuptojnë se ka një çmim që duhet paguar për aktet në dëm të demokracisë, duke lënë të kuptohet qartë se së shpejti të tjerë zyrtarë i shtohen listës së non gratave të Ballkanit. Atëre, Xhaber, pse ju në listën e zezë të Amerikanëve që u shpallë javën e kaluar, apo? Po, unë për herë të parë në listën, që jam në listën e zezë, kam morë vesh para sa ditëve nga gazetarët të cilët po të publiku lajmi ata vëshun me telefonata duke më thirën për të prononcu. Në fakt, nuk diqa se jam në listën e zezë dhe vendosa atyre gazetarëve të cilët nuk kanë qenë korrekt me çështjet të cilët kam kalu unë në përmjet gjykatave, nuk më kanë thirën kur jam shpalli pa fajshum dhe ju thash tani se po më thirëni për këtë çështje. Prandaj edhe du të falenderoj juve që më keni bo këtë ftesë dhe kam pranu të vi këtu për të ju tregu se unë nuk kam lidhje me atë çështje dhe mendoj se ajo listë nuk është korrekte, për vetë faktin se unë për atakus që thuhet aty jam i liruar, me 16 janar të vitit 2023, ku prokurori ka bo edhe ankesën dhe gjykata e apelit më ka liru për këto çështje që thuhet për korrupsion dhe kështë përdorim të detyrës zyrtare, në tëtë nuk di Departamenti i Shtetit Amerikan nga i ka morën këto informacione, ose o shërbime informacione të vjetruara, apo ndë një informator që bojnë dezinformata në Kosovë, kemi të mjaftu shumë prej tyne, dhe unë mendoj se rasisht jem gjetë në atë listë dhe nuk ka të boje kjo qështje, dua të besoj se njerëzit në State Departamentin Amerikan me këtë qështje janë lajthitur, në sepse unë nuk besoj që ata të cilat dojnë të vendosin rend dhe regull, ata të cilët thonë se ju besojnë gjykatave dhe vendimeve të gjykatave, morën një vendim të kundërt prej asaj se qka është morë në gjykat. Por me gjithate, unë e mendoj se ky nuk është fundi botës, për mua është më me rëndësi që Kosova mos të futet në listat e zeza, për mua është më me rëndësi që politika e Kosovës të jetë konform Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe jo në kundërshtim. Do kthehemi se realisht Kosova është edhe kjo në listë zezë në sankcione, po ta pyes Ilirin, Xhaber Zharku po thotë që Departamenti Amerikan i Shtetit është vënë në lajthitje. Mund të vihet në lajthitje Departamenti Amerikan i Shtetit? Duke qenë që Xhabiri është në studio dhe ti dhe unë e kemi të njohur të hershëm Xhabiri, nuk do diskutojmë rastin specifik Xhabirit për dalur në këtë përfundim, sepse kemi një konflikt interese. Por do shkojmë në historikun e shpalljes. Dhe nëse ne kthehemi me mendjen mbrapa, saktësisht 23 vite më përpara, Departamenti i Shtetit shpalli listat e zeza kur sapo kishte filluar konflikti në Maqedoni, ajo që është Maqedonia e Veriut sot. Do t'i përsërisim dhe njerë kush janë ata që ishin listat e zezat të tërheshme? Ali Ahmeti. Ali Ahmeti, Gjevat Ademi, Gafur Elçani, Mendu Thaci, pra gjitha njerë. Ramiz Ladrovci. Ramizi, listë e gjatë, do më thëmë. Daut Haradina, im duket.
Dhe ata janë të gjithë aktorë që për 20 e sa vite kanë luajtur, madje Ali Ahmeti është ndër më të quarit e liderëve të liderëve shqiptar dhe faktori pra aktori dhe faktori më i rëndësishëm pro-amerikan në këto 25 vite në Maqedoninë e Veriut. Kështu që le të themi të vërtetën, pro apo anti-amerikan nuk të bën futja apo jo në një listë zes, po të bën shërbimi që ti ke bërë ndaj Adheut, në rasti konkret Xhabiri ka thënë me fakte, edhe si ish drejtuesi i zonës në Turçëkës, edhe si ish drejtues i pushtetit vendor në rajonin e vet. Dhe personalitetet e tjera që i përmendëm e kanë dhënë me fakte. Pra po të bën shërbimi marrëdhënia që ti ke me vendin tën apo konstruktiviteti që ti ke në raport me të. Sigurisht në këtë rast e vjen keq, por duhet lexuar në kontekstin dhe në hapësirën që kjo ndodh. Dhe është e rëndësishme ajo që Xhabiri tha. Nuk jam unë si individ, sepse unë kam mbyllur marrëdhënien time me historinë dhe me Kosovën, kam lënë Suedin, kam ardhur në luftë, kam 25 vite aktivitet luftarak dhe politik, por ajo që është rëndësishme është trashëgimia që vjen më mbrapa dhe marrëdhënia që ka shteti, vendi im në raport me të ardhmen e tij dhe në raport edhe me bashkinë ndërkombëtare në këtë rast. Xhabir, sot gjatë bisedës para se të vinim në studio, më the duke folë privatisht që nuk ka shumë e çuditshme kjo, nga se shtetet e bashkuara të Amerikës kanë qenë aleatë Kosovës gjatë luftës, tani janë vetëm partner. Çfarë do të thonë kjo për ty? Në fakt, unë e thash para lufte, shtetet e bashkuara të Amerikës kanë qenë miq të shqiptarëve të Kosovës, por me fillimin e bombardimeve, me 24 mars, ata veç janë aleat të shtetit të Kosovës. Dhe si të tillë, unë i respektoj, pavarësisht vendimeve dhe qëndrimeve që State Departamenti ka morë, unë jam konform të gjithë aty në rregullave të lojës dhe të përkrahjes nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në relacion me Kosovën dhe Kosova me ata. Unë prapë, natyrisht që më vjen keq se bëhet fjalë për emrin tim, por unë nuk kam kur gjokë kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Do më thonë, na jemi... Po vetëm, si ka mundësi një person një kalibrit juj që keni qenë në kontakte drejt për drejt edhe me NATO-n edhe jeni person që keni dhe koordinata gjatë luftës, jeni shpallë, jeni gradu edhe në bas luftës kur keni qenë të më kë pikrisht nga NATO-ja. A mos është fakti që ju pas një dënimi që ju është shqiptun nga gjykata e Ferizojt, jeni largu për disa vite në Suedi, a mund tjetë kjo arsyja që jeni fut në listën e zez, apo ka diska tjetër? Nuk mund të adion e këtë të vërtet, këtë arsyje, faktikisht unë nuk jam dënu nga gjykata e Ferizajt, jam dënu nga gjykata e Unmikut dhe Uleksit, në Prishtinë, dhe ajo ka qenë një dënim politik, puro politik, dhe kam bo luftën time që ta dëshmoj pa fajsin time, në momente kur une kam afrue argumente dhe fakte që dëshmitarët kam pranu, janë incizimet se ata kanë qenë të detyrum të deklarojnë në gjykatë kundër meje nga vetë e Uleksi për të cilën e kemi konsumu këtë çështje edhe në intervistën time në Suedi, në në thotë dhe që ju e keni paralajmru edhe atëhere çështje në Salustrës ku ka qenë involvum me gjithë këto afera korruptive nga Unmiku dhe ka vazhdu edhe Uleksi, unë konsideroj se këtu ka të boje edhe njerëzit të cilët dashakec që japin informata që në fakt dezinformojnë dhe e vejnë edhe personalitetet, po edhe Kosovën në një pozit të keqe, ka shi aleatëve tonë të cilët në besojnë dhe kam bo atë shumë për Kosovën që ne s'kemi mund të bojmë sa kam bo Amerikantë për ne. Vetëm Amerikanët apo dhe Britanezë? Unë e mendoj se të gjithë partnerët tonë, po këtu thonë popullorë që Amerikanët bojnë bajrakun, Anglo-Amerikanët,
që i kemi thonë më herë dhe tani Amerikanë... Tani, kur jemi para se me kalu në tema tjera, kur jemi te vendosja e juaj në listën e zezë, a keni menduar prej javës të kaluar deri sonte që ta kundërshtoni këtë, ta apeloni këtë në ndonjë farë forme? Ose si që është rasti i Berishës, dhe më thonë që ka vu, ka shku edhe në procedura gjyqësore? Jo, une vetëm do të angazhoj avokatin tim më shumë ti në relacion miqësor në Amerikë, që të interesohet se mos ka ndodhë ndonjë gabim i rastit dhe informacionin ata e kanë atë të vjetrin që unë kam qenë në procedurë gjyqësore, por në fakt për këta që ata më kanë futë në atë listë është diçka e të i kalume. Më thë, por nuk mendoj që të mirën me këtë qështje, pasi që unë jam qytetar i lirë, si që tha edhe i liri, dhe më thotë ka posë edhe personalitet e tjera, ne nuk dua që shkojmë në atë mënyrën për një plesh të djegëm jargonin. Dhe më thonë, në është një qështje, mund tjetë edhe një keç kuptim, që une sigurisht koha do të asëqaron, por une fuqimisht jam pro-amerikan, jam prap pajtohem me gjitha qëndrimet e shteteve të bashkume të Amerikës në relacion me çështjen shqiptare në Ballkan e në veçanti në Kosovë. Ilir, prej nga ka buru gjithë ai trajtim jo njerëzor ndaj luftëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës nga organizatat e ndryshme ndërkombëtare të stacionuara në Kosovë, por sidomos nga UNMIK-u, që i kanë konsideru, Xhabiri e din, i kanë konsideru terrorist, njerës të malit. Pastaj fillun proceset gjyqësore grupi i Kaçanikut, grupi Lapit, grupi Drenicës, grupi Lugadrenicës, ka qenë gjatë. Prej nga gjithë kjo urrejtje anti-OÇK, bas luftës po flasë. Shkove të korigjina e problemit aty ku doja me dalë, pra me thënë Xhabiri që e me fatë se tjerët janë hakë, së do më thëmë. Kjo e ka gjeneron të kë... Po shikoja para disa ditësh, mund të shikoni të ju në YouTube, është një film në YouTube, një dokumentar besëri radio-televizionit Serbis me titullin Pashtrikut dhe fletë për betejën e Pashtrikut, dhe tregon me detaje nga generali Delić Çederi të kushtarët që kanë qenë aty, betejën e Gorozhupit dhe gjithë betejën e Pashtrikut, se si kanë humbë kushtarët dhe se si e kanë përjetua ta gjitha të do më thëmë, tëftoj që ta shohësh, është në dopjo gjuhën serbishtë dhe në anglisht, për të kuptuar se sa keqe ka përjetuar gjitha i sistem se pas Daytonit, gjithçka është menduar, po vetëm që shqiptarët do jenë gjendje të kapin armët dhe të krijojnë një ushtri të mirëfillt, pra një rezistencë kombëtare, siç është UÇK-ja, vetëm atë se kanë menduar, sepse ata nuk kanë menduar një gjë. Ki parasysh flasim për vitet 90 kur në Shqipëri kishte një le të themi një depresion të madh shoqëror për shkak të varfërisë, ndryshimit të sistemit etj etj. Në Kosovë kishte një represion të madh politik dhe shoqëror, rinia ishte larguar, ata që ishin aty ishin jashtë institucione, nuk i linin të shkonin në shkolla etj. E pastaj për shqiptarët e Maqedonisë, të Malizias bëi pjesë, po të futeshin kapin e zyrë shtetërore mirë, në atë kohë domethënë Maqedonitë Veriut 1% ka qenë pjesëmarrja e shqiptarëve në institucionet, pra askush nuk ka menduar, pra shqiptarët i kanë menduar, si më thon, komb magjupsh, pra s'kemi punë, këta janë mbetje të ish perandorisë osmane, Ballkani ndahet mes të krishterëve në katolik në Slovenië e Kroaci dhe të krishterëve ortodoks që vinë nga Greqia, po këta slavë ortodoksët, shqiptarët janë vetëm një mbetje. Askush nuk ka besuar dhe kjo është arsye pse nuk e falin se ushtria çlirimtare e Kosovës është gjëja më e madhe që shqiptarët kanë bërë pas 100 vitesh shtet. Pra ishte një gjë që lindi nga poshtë, nga shoqëria, kanë menduar se ka vdekur historia e Isa Boletinit, Zem Galicës, e Qendresës së Luftës së Dytë Botërore,
qëndresës nacionaliste, të luftrave balkanike, të luftrave që shpërbën perandorinë osmane, ka menduar se nuk ekzistojnë më shqiptarët. De facto, shqiptarët janë një pakicë në Balkan, cilët kanë problemet mbijetesës e tjerë tjerë, dhe ushtria shlirimtare e Kosovës është realisht ajo që ka gjeneruar, dhe mua mbjen keq kur shpesh përmendin se perëndimin e dha lirinë, jo. Lirinë e ka dhënë populli i shqiptarëve në ish Jugosllavi, duke filluar nga Kosova me ushtrinë shlirimtare të Kosovës. A ka pas rrugës gabime? Sigurisht që rrugës ka pas shumë gabime. Ka dhe sot gabime, ka për ditë. Por nëse ti sheh edhe ato që ndodh sot në Hag, jo rastisht përmenda edhe ata 23 vjet përpara. Gjithë kjo gjeneron nga makina e propagandës dhe shërbimeve sekrete të Serbisë ose të ish Jugosllavisë, i cili ka identifikuar një pas një gjithë personazhet dhe ka krijuar secilit nga i fajl, nga i lidhje, të cilët janë harruar se ku e kanë origjinën. Dhe unë nuk do të çuditesha që Xhabir Zharku, kriminal, të dilte nga një nga dosjet e vjetra të viteve 97, 98, 99. Më ka ndodhur një herë pas lufte në javën e parë, javën e dytë, pas luftën pej, kam qënë me një mik, Gjevdet Zekët, ti e një, do më thëmë, dhe kemi parë, kemi marë dokumentat e ishë mupit, pra të shërbimit sekret, policisë sekretet të Serbisë, cilat ishin Serbisë, kemi qënë bashkë me Azemi, me vlajnë e Gjevdetit, dhe po i përkthejnim aty, do më thëmë, qëfar këshin shkuar. Ata i hynin deri në identitet e kush këshë qënë gjyshi, stërgjyshi, daja, hala, lidhet e çdo shqiptari me familje. Sigurisht e kam bërë bashkëpunim edhe me shqiptarët, por ushtria shlirimtare e Kosovës ka qenë dhe është dhe do tjetë delja e zezë të gjithë atyre që kanë menuar që ne shqiptarët jemi më gjuvë të Ballkanit. Dhe do jetë pa dyshim Biblia dhe Kurani shqiptarëve, i brezat që do... Ta thash, është gjëja më e madhe që ne shqiptarët kemi bërë 100 vjetës. Tani, që underlidh i liri tha që pa dyshim që MUP-i i ka bërë gjitha këto dosje me ndimin e madhe të shqiptarëve nën ish Jugosllavi edhe të Shqipërisë, besa ke pas me Bolleka gjemë të Udbes, flitet se në total kanë qenë 26.000 agentë të Udbes në hapsirat e ish Jugosllavisë shqiptarë. A janë kjo pjesë e lymit ose kjo pjesë e zorës trash të kombit shqiptarë, a janë pikrisht këta që kanë qu pa fund dezinformata rreth jush, pastaj pasun ato raportet e zeza të shërbimeve perëndimore në 2006-ën, që i dha dhe BND-ja Gjermane që ju një kriminell, ju merëni me drogë, jo vetëm ju, se të kishë kënë puna veç për ty, bingo, por gjithë njerëzit e UÇK-s. Ashtë ky element që kanë diku... Natyrisht, po se ju i shefni listat, për shembull, janë gjithë udhëhecit e ushtrisë shlirimtare të Kosovës që futën na për këto lista, sepse qëllimi i tyre, e thatë ju, e thaj Iliri, e kanë thosë shumë edhe të tjerë, qëllimi i tyre është me kompromitu luftën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Qëllimi i Serbisë dhe i aleatëve të tyre rusë ka qenë me i paraqit këta në kanalet të ndryshme të tyre, her islamista, her drogagji, her kriminela, vrasës, njerë që mirën me prostitucione e kështu me radhë, do në thotë. Por fatkecia që ndronë, nuk është ajo se në fund të fundit ata kryjnë detyrat e tyre. Fatkecia që ndronë se shqiptarë tonë, të cilët kanë humbën pushtet me Serbinë, që ju kanë shërby Serbisë, tani këtyne ju vjen pak si zhegë kur këta djemë që si kanë logaritë fare, kanë dollë dhe i kanë dollë zotat dheutë. Ata miru tha këtu. Asë që e kanë mendu se shqiptari dhe të ka pushkën dhe dhe të lufton për lirin e vendit vetë. Jemi një pjesë e djemëve, pjesë e soje edhe ti, që kemi lonën lukset e perëndimit dhe kemi ardhën me i ndimuat dhe utonë. Në thotë dhe, këta neve nuk na falin dhe na jemi të vedishëm, po pse ne bojmë punën e tyre? Ju e keni pa që mas lufte është instalua jo thonja se komandantët. Pse nuk thuhet komandanti? Ne emër të përvetëshëm. Por kur thuhen komandantët, qëllimi i tyre është për me e kompromitu luftën, me e kompromitu udhëheqjen,
këtu është problemi. Këtu duhet ta gjejmë problemin. Dhe ne, nga një herë, nuk po gjejmë forcë me ju kundështu atyre me kohë. Ose majmë informacionet të fshehura. Këta njerëz, kur ta poshë se kush sulmon, ju shifën e për shembol, është pa një listë të zezë dhe u bonami. Me një herë, një analist të yni, thëtë, së shpritën gjo tjetër, thëtë, për një kriminel si Xhaber Zharku. Sepse nuk ka moral, nuk ka etikë, prezentimi, gazetarie apo të një analisti dhe pa një pa dy sepse këta për e kërkon tregu. Në thë dhe ata për i pështotën tregut. Tregu i klikimeve? I klikimeve. Në thë dhe në thë kjo është përkeqardhje. Vetëm, para se ta pyesi Lirin, vetëm një pytje e parashtrojnë plot njerëz. A mundesh me spjegu para teleshikuzve cila ka qenë arsyja që të ka shty me ikë nga pjesa e dënimit edhe me shku në Suedi? Dhe pse Suedia nuk tek stradoj në Borg në Kosovë? Unë e kam thonë në disa herë këta, arsyja kryesore ka qenë se unë e kam ofru dëshmi 3 ditë para se me shku në 4 ditë. Po thuj se para se me ardha fatin me shku në vujtje të dënimit, sepse unë njerë kam vendosë që të shkoj të vujtë dënimin. Po kur më ka ardha një incizimit, të cilin edhe tani e kam, edhe ja u këmë prezentu edhe juve, në të thotë dhe është qartësu se dikush e ka shtyj atë personin me dëshmu rrejshëm, dhe ja kam që Ministrisë Punëve të Mrenshme, të ndjerit Bajram Recepi, Ministrisë Drejtësisë dhe është po që është një kurth dhe une duhet të shkojnë bërgë për t'i bo qefin dikuj. Jo, une kam lonën për lirin e vendit tem, familjen ti me rrugve, për nuk e lonë familjen rrugve për t'i bo qefin dikujna, se ka ardhën një dikush që ka qenë një suspenduar në Angli, në Francë, në Gjermani, apo në Suedi, një hetus, një prokuror, apo një gjykas, dhe me direktiva politike, hajde ta eliminojmë nga skena politike këtë zotnijën edhe, po, është e vërtet, une pak ja kam bo vetit nëse mundën me thonë, sepse jam nga ata të parë që une e kam qujtën unë mikin, unë mikistan. Pra arsye se na kam pru njës të papërgjetëshëm. Dhe natyrisht, ne si djemë që ishmi rritë në perendim, kur i pashmi sjeljet e tyre se qysh posilën në Kosovë, dhe posilën me dy standarde, se ata nuk kanë ardhën me imsu policët e Kosovës, me imsu njerëzit e Kosovës me një kulturë perendimore posilën si kur bandita, natyresht që une ju kam thonën, unë Mikistan kam pru njerëz nga India, nga Afrika, të cilët s'kam pas lidhje me qështën e sigurisë, dhe normal si luftetari lirisë do t'i kundështësh këto dukuri negative. Kjo më ka shty dhe jëmë shku në Suedi, dhe nuk jëmë shku ilegal në Suedi, si që paracesin këto media tona për të akuzu qeverin, jo më shku thjesht si zotni me pasaport suedeze, nuk kam hypën edhe njëre për ju të regoj për ata që manipulojnë në aeroportin e Prishtinës, po kam shku në aeroportin e Shkupit, legalisht, me pasaport suedeze, dhe kam shku në Suedi. Në Suedi kam morë një avokat për ekstradime në dërkomtare, një shumë i njoftur, ma ka gjithë në këtë ras për e të regoj profesori ish ambasadori Shaqir Shaqiri në Göteborg, kër i ka analizuaj dokumentat, a i ka thonë, je i lirë këtu. Je i lirë se për kjo vepër në Suedi është e padënushme dhe në fakt, po flasë si pas ti, nuk ka vepër këtu. Edhe ajo ka qenë arsye pse nuk të kanë kthyr suedezët. Kanë kërku Kosova në disa raste ekstradimin tim, deri edhe në atë zyrën juridike në mbretninë suedeze, por që ata s'kan pas asni argument. Mirë, kanë kërku, do me thonë, nga pola kosovare ekstradimin tanë. Në atë kohë ka qenë në pushtet cila parti? Partia Demokratikë. Partia jote. Po partia ime. Mirë, tani... Në cilën prap jam. Po, këtu deshta me u lidhë dhe mi abon një pytje i lirë. I lirë, shumë liderë politikë të Kosovës, në momentin kër janë arrestu këto grupet e Lopit, e Drenicës, e Dugagjinit, e Tkaçanikut, de facto këta kanë heshtë, nuk kanë reagu. Po e lomë këte omësh, cili ka qenë devijimi maj madhi politikës kosovare pas shpalljes pavarësis si pas teje? Dë. Okej.
2. Dhe do t'i citoj. Sali Berisha. Po dhe do, jo, ai çon kështu, unë kam çon kështu. Dhe do t'i citoj. Mirë. 1. Ulja në tavolinën e negociatave me Serbinë pas daljes vendimit gjykatës ndërkombëtare që jep të drejtën njerëz së shtetit Kosovës në 2010-ën. Pasi shteti Kosovës e fitoi në gjykatën e Hagës drejtën për të pasur shtet, pra me ligjin ndërkombëtar, shteti Kosovës duhet ulur me Serbinë vetëm kur Serbia të njëftë shtetin e Kosovës. Mund të mos vazhdon dhe të mos e njifte, si që nuk e ka njohë. Teoria Albin Kurtit kjo. Jo, kjo është teoria ime, por, para Albin Kurtit. Që ta ka vjedh Albini? Mund të më ketë vjedh, okay. Si që mund të ketë vjedh dhe qëndrim e tjera Albini dhe nëjë tjetër, dhe më thënë. Okay. Por kjo është në momentin që doli vendimi gjykatës ndërkombëtare. Po shikoja sot mëngjesë rastisht shpalljen e pavarësisë Kosovës dhe vinte gati për ça, se shikoja Jakupin, sekretar parlamenti aty që drejton seancën e shpalljes pavarësisë dhe hashimin që shpallë pavarësinë aty para kuvendit. Dhe kur ta mendosh që këta dy njerëz janë burg sot, bashkë me ata dy tjerë që janë aty me Rexhën dhe me Kadrin, dhe ta mendosh që sa e padrejtë është dhe çfarë gabimesh dhe çfarë autogolesh janë bërë. Pse të thash? E dyta është aprovimi i gjykatës speciale, e cila ka qenë një vetvrasje. Në qoftë se na shef Hashimi nga Haga, ai e kujton që jemi grindur një herë në Prishtinë për këtë çështje. Sepse ajo ka qenë një vetvrasje ndaj shtetit Kosovës. Nga filloi ajo çështje? Ajo filloi me që jemi këtu, nga dy shkrime falso. Unë nuk doj përmend se marrin si drejtan Goxhën e Çamburg pastaj, nuk? Është një gazetar nga Shqipëria. Unë s'doj përmend. Jo, unë e ta përmendi. Ti edhe mund t'i përmendesh ashtu, po unë s'doj përmend. Ai është në Kanada, e filloi me një rrënd të madhe për shtëpinë e verë. Nga dy shkrime për të gënjeshtër dhe për shtëpinë e verë. Po. Ku thuhej që njësia mjekësore UÇK-s, miku jote dhe imi, dhe i Xhabirit, doktor i famshëm i UÇK-s. Ha? Mos ja përmeni emri dhe ati se, por në e marrë një për qëve dhe. Bashpunon dhe Shqipëri me shërbimin sekret shqiptar, me bandat, me spitalin ushtarak dhe bënin trafik organesh. E diku që qëtë drejtori spitalit ushtarak në të ko? Presidenti sot shmi Shqipëris, Bajrat Bek. Hade, me morë presidentin në kval, bërë top lajmë. Të ngresh një gjukat speciale. Me thash e theme. Në ngell palojme. Të ngresh një gjukat speciale. Me thash e theme. Dhe të qosh njerëzit në burg dhe të shkatrosh një shtet pas një 100 vjetë lodhe të një kombi për të bërë shtet, pas një impenjimi ndërkombëtar dhe shpenzim parash pa fund, dhe të angresh këtë për thashe theme, në thënë kjo është një gjë absurde. Këto kanë qenë dy gabimet më të mëdha. Kosova s'duhet ulur me Serbinë deri në momentin që Serbia se njifte Kosovën, dhe gjykata ndërkombëtare speciale nuk duhet aprovuar nga Parlamenti i Kosovës, le ta bënë në OKB që ose do gjeni konsensus, po si që është sot e kësaj dite, do kështë qenë e pa mundur për gjetur në një konsensus, dhe këto të dyja dhe treta, që plotëson të dy të parët, është që të gjitha këto dosje, me dëshmi, dosje që ata kanë hagë, përfshik shumë mund tjene dhe dokumentat special, dokumentat sekretit që ne nuk shojmë, të gjitha ato kanë qenë dokumentat të shërbimeve sekretit Serbisë, gjatë luftës, para luftës dhe pas luftës. Mirë as pak, po para se të kaloj te Xhabiri, thejë që ke posë një përplasje me ish presidenti. Personale, po pas të e më të, po njemi miqë, po. Po, kemi posë gjithë, edhe unë, edhe Xhabiri, edhe gjithë, debate rrëth gjykatës. Por, javlenë besoj, ta sharosh dhe ta thush para opinionit, cili ka qenë qëndrimi jëtë, dhe unë po të them qëndrimin e thoqit, por edhe qëndrimin tim personal, që thoqi ka qenë i bindur, që në interesin e Kosovës duhet bërë gjykata speciale. Dhe ka pas gabimat bindje. Pse? Ka pas gabimat bindje, sepse ka bërë një gjithë cila do të vindë në diskutim historinë e vetë të ti personalisht, historinë e ushtrisë lirimtarët Kosovës dhe historinë e shtetit që a i vetë të melojë më bërë. Sepse ti tani po e qonë, po ngritë një gjykatë me bazat dhe akuzat e një shteti që ty së të një. Dhe ki parasysh të një shteti, të një mfalë, të një shteti militarist, shteti që aktualisht shpenzon më shumë parat gjdo vit ushtarakisht, Serbia. Të një shteti që ka bërë fashizm dhe krime luftet të mirëfillta, jo vetëm Kosovë, po në të gjithë të Jugosllavinë.
pra të një shteti i cili ka shpallur luftë gjithë popujve tjerë në Jugosllavinë, bërja dramë që bëri, nuk e një Kosovën, e konsideron ushtrinë shlirimtare të Kosovës ushtri kriminale dhe më falë tani, si me ndonë, që ata që konsiderojnë ushtrinë shlirimtare të Kosovës terroriste, drejtusin e ushtrinë shlirimtare të Kosovës nuk e konsiderojnë krye terroristë dhe prandaj e kanë çuar në Hagë? Lutem, e gjithë kjo ka qenë pa sens. Për mendimin tim, gabimet kanë qenë ulja me Serbinë pas 2010-s dhe aprovimin gjykatës ndërkombëtare. Unë mendoj se këtu ka pasur edhe presion. Do të thonë, unë du të besoj që presidenti Hashim Thaçi ka qenë para presioneve ndërkombëtare. Por zotni, ti ke qenë lufti, mbamën ti çfarë presionesh ka pas për gjatë luftës apo jo? 97, 98. Është e vërtetë. A u shpall gjithu ÇK-ja terroriste në fillim fare? Po, edhe. Po unë kam qenë në Amerikë kur Richard Holbrooke e ka shpall Richard Holbrooke. Jo, Gelbardi. Gelbardi, po. Po e ka thonë edhe Holbrooke e ka thujt, pastaj ka ardhur Holbrooke. E Holbrooke ka ardhur e ka kundër shtu Gelbardin. Pastaj, më vonë. Po një herë edhe Holbrooke ka qenë në atë valle. Do të thotë, dhe, unë e mendoj se udhëhecit tonë ka qenë për një presioni dhe duke e po interesin e Kosovës dhe për të pastru nga këto njolla që ju mveshën Kosovës pa drejtësisht. Kush ja veshin njollat, më zotë? Do të thotë, ja veshin shteti që nuk e njitë, shteti me cilin kështë e bërë luftë. Janë edhe ndërkombëtarë. Po ku ndërkombëtarë? Ishin njerëz cilët kanë marrë. Ore, zotë, ky zviceriani që bëri këtë, senatorit Dick Martin, që ka vdekur, ky i bëri bazë të një libri që bëri Carla Del Ponte, ndërkohë që ishte ambasadore në Argentinë, e cila kishte marrë thashë themet e këtyre njerëzve po të. Është një gjykatë e cila është ngritur në bazën e thashëtheme. Pikërisht. Dhe prandaj thash, o do shkoj doktor Shaipi, o do shkoj doktor Bajrami, se kush të shi. Kupton, kjo është për të vënë duart në kokë. Unë mendoj që ne po të ishim shtetë serios. Shqipëria, ne duhet bënim padi penale ndaj këtyre, më vëllë. Ta njërë se kam bërë këto gjëra, duhet dënohen, më vëllë. Kam futur Shqiprin në kurthin juridik ndërkombëtar duke sajuar spitale ku janë ndruar organe, kur janë bërë krime ndaj fëmijëve, kur është bërë ndrim gjaku, ku janë vrarë njerëz, ndërkohë që Shqipëria, unë që jam dëshmitar e asaj kohe, ka qenë e mbushur plëm për plëm nga jugu deri në veri, jo vetëm me organizata ndërkombëtare OSBE, OKB e gjithë, po dhe me gazetarët huaj, ka qenë gjithçka transparente. Po nuk i vënë dyshim, unë vetëm po them se presioni ndërkombëtar ka qenë aq i madh. Prapë nuk ka qenë më i madh se ka qenë presioni gjatë luftës. Presioni ndërkombëtar gjatë luftës ka qenë shumë më i madh. Diskutojmë këtë pas publicitetit, presionin shumë të madh për atë perdën e hekur që ndërtuan mes Shqipërisë dhe Kosovës për ta bloku totalisht ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Ka qenë një presion i paparë ndaj qeverisë shqiptare. Unë e të ndëllime dhe me atë. Dhe do kalojmë edhe një pyetje, do e ke mas publicitetit, si erdhi deri te lejimi i zhvillimit të hetimeve brenda territorit Shqipërisë. Që është një dramë tjetër. Dramë tjetër. Atëre, shkojmë publicitet dhe do flasim për dramën dhe mos harroni, e mos u largoni nga ekrani i zone zero, sepse në pjesën e dytë do flasmi për të pathenat rreth Rambujes, konferences të Rambujes, ku do na vinë në studio Hetem Ramadani, Fatos Klosi dhe Ram Buja. Qëndroni me ne.